Nga Asamblea Kombëtare e Partisë Republikane, kryetari Fatmir Mendiu argumentoi se korrupsioni dhe krimi i organizuar përbëjnë rrezikun më të madh për Shqipërinë. Përballë nesh ka dy rrugë: të ulim kokën ose të ngrihemi dhe të luftojmë të ndërtojmë fatin ton, familjeve tona dhe vendit ton. Ka dhe një rrugë tjetër, e cila po kthehet një rrugë shkatruese e identitetit të ardhmes tonë politike, ekonomike dhe sociale të Shqipërisë, largimi i të rinjve, të rejeve, intelektualve nga Shqipëria. Largimi i mbi 1 milion shqiptarëve është krimi më i madh i qeverisë socialiste. Garantimi i koalicioneve zgjedhore përmes reformës zgjedhore, gara me listat e hapura, vota e diasporës, ndëshkimi i partive dhe deputetëve që manipulojnë zgjedhjet, sipas mediut, duhet të jenë disa nga objektivat parlamentar, pa haruar hapjen e partive opozitare ndaj të rinjve. Opozita nuk mund të mbyllet në meskinitetin dhe interesat e vogla përjashtuese të disa individëve, por duhet hapet dhe të vendosë në bazë të vlerave të saj konkurimin, gjeneratën e re, vlerat më të mira. Opozita e liderëve duhet ndryshohet dhe të bëhet opozita shqiptarëve, që krijon hapësirën për të përfaqësuar në kuvend nëpërmjet garës gjeneratë mrekullueshme të të rinjve dhe të rejave që jetojnë këtu në Shqipëri dhe në vende të tjera. Si nismëtar i bashkimit të opozitës në një federatë, Mediu nguli këmbë në forcimin e këtij organizimi për ta kthyer atë në një koalicion opozitar me program dhe logon e vet. Ne do kemi mbështetjen dhe besimin e njerëzve kur të kuptojmë që fati ynë është i lidhur me shqiptarët dhe jo e kundërta, që fati shqiptarëve që nga i lidhur me ne. Bashkimi i opozitës nuk mund të funksionojë si tryezë vetëm e kryetarëve të partive në Tiranë, por duhet të funksionojë në çdo qartë, në çdo bashki, në çdo komunë. Me çdo individ ka vlerë, por duke qenë bashkë fiton 100 herë më shumë vlerë për të qëndruar dhe për të luftuar së bashku. Gjatë mbledhjes së asamblesë kombëtare, kryetari i PR-s Fatmir Mendiu tha se federata e opozitës duhet të ndërtojë marrëdhëniet me SBA-n, BE-n dhe NATO-n.